Faustin, dietar i famshëm një hero, i cili kushtoi jetën shkencës për të rrokur dijen absolute. I te njohur dhe i pëlqyeshëm nga të gjithë. Por as fama, as dija nuk e bitnin që ishte mbi të tjerët dhe as mundën ta bënin të lumtur për gjithë bitet e jetës së tij. Fausti kërkonte të dinte gjithçka. Ai studionte ditën e natën, madje flinte mbi librat e shumë në shtëpinë e tij burg. Megjithatë, sa më shumë zbulonte rreth botës, po aq shumë i largoi dijes së plot. Ky fakt e dëshpëroi pa mas. Ai kuptoi se njeriu është shumë i vogël para dijes së madhe që ofron natyra dhe në dëshpërim e sipër, pasi provoi dhe magjinë, deshi të helmonte veten. Por kambanat e kishës për festën e Pashkëve i kujtuan atij gëzimin e jetës së gjallë kur ishte fëmijë dhe e la për një moment planin e tij për vetë helmim. Një darkë, tek po kthehej për në shtëpi, i shfaqet një qen i zi, i cili i tërhoqi vëmendjen që në pamje të parë. Të dy kthehen në shtëpi dhe Fausti i kthehet monotonisë së mësimit. Por papritmas diçka ndodh. Qenushi i vogël kthehet në vetë djallin, Mefistofelin. Djalli, buzagaz nga dhimbja e Faustit, i ofron atij një marrëveshje, lumturinë në këndim të shpirtit. Fausti, i lënduar nga dëshpërimi i tij dhe nga fakti se nuk kishte çfarë të humbë, pranon. Dhe kështu nisin aventurat e Faustit dhe Mefistofelit. Të dy bashkë do të shëtisin botën dhe Mefistofelit të krijonte të mundësinë të prekte gjithë aventurat e jetës. Dhe në momentin që do të pranon dhe lumëturin në tokë, a i duhet t'ja shiste shpirtin e ti Mefistofelit, pra vet djalit. Thank you.